Edhe ekspertiza e trupit të Mirsad Ndrecajt e realizuar nga Instituti për Mjekësi Ligjore është jo e plotë dhe nuk përmban informacione themelore për rrethanat e vdekjes së tij. Dokumenti i obduksionit i siguruar nga televizioni Shenja dëshmon se edhe Ndrecajt ka ndëruar jetë si pasojë plagës në kokë, edhe pse ka edhe plagë të tjera në trup. Megjithatë, ekspertiza nuk përmban të dhëna për kohën e vdekjes dhe largësinë prej të cilës është hapur zjarri. Vdekja e tashmë të ndjerit Mirsad Ndrecajt në moshën 36 vjeçare është e dhunshme dhe ka ardhur si rezultat i plagës nga armzjarri në tru. Në trupin e të ndjerit konstatohen 12 lëndime nga armzjarri, prej të cilave 2 në kokë, theksohet në dokumentin e obduksionit të Ndrecajt. Shenja publikoi ditë më parë edhe obduksionet e Beg Rizajt dhe Arben Rexhajt, të cilave gjithashtu mungonin elementet e rëndësishme për zbardhjen e rrethanave të vdekjes së tyre. Pasuan reagimet e avokatëve mbrojtës, avokatit të popullit dhe Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut në Kosovë, të cilët vlerësojnë se në aksionin e Kumanovës mund të ketë shkelje të drejtave të njeriut. Ata kërkojnë hapjen në një hetimi të ri që do të përfshinë edhe obduksion të ri të vrarëve për të saktësuar të gjitha rrethanat.